Zonja dhe zotrin, përshëndetje dhe mirë se erdhët në të hapësirë MC-n e ekonomi. Ditën e sotme do të flasim për inflacionin dhe për politikat monetare. Kredit për qytetare do të vijojnë të jenë të shtrenjta, ndonse së fundmi është shënuar ulje e inflacionit e ndikuar kjo nga çmimi i karburanteve. Kreu i Departamentit të Politikës Monetare pranë Bankës së Shqipërisë, Erald Temeli, tha se kjo vjen nga fakti se norma baze e interesit nuk do të ulet, pasi sipas tij ekonomia ka shënuar rritje për shkak të forcimit të lekut. Ndjekim kronikën dhe kthehemi sërish në studio për t'u prezantuar dhe me të ftuarit. Rënja në mënyrë të ndjeshme e inflacionit të importuar dhe ati i vendas nuk pritet të ulë më tej normën bazë të interesit, faktor që ndikon në mënyrë direkte kësët e kredive. Drejtori i Departamentit të Politikës Monetare, Erald Themeli, vlerëson se ndikim në reduktimin e inflacionit ka dhënë fluksi i lartë i valutës europiane. Sipas tij, eksportuesit, të cilët u dëmtuan nga mbiçmimi i lekut, duhet të kenë kujdes me normat fikse të interesave në monedhën europiane. Inflacioni tashmë duket që është në një trend të konsoliduar rënës, pasi kulmoi në nivelin 8.3% në muajin tetor 2022. Presionet e huaja inflacioniste, pra inflacioni importuar, ka filluar të vijë në reduktim. Pjesërisht për arsye të normalizimit ose stabilizimit të çmimeve në tregun ndërkombëtare, por pjesërisht edhe për faktin që kursi i këmbimit në vend i lekut ndaj euros ka ardhur drejt forcimit. Ndër të tjera, Themeli thotë se kredia vijon të ushqejë familjet dhe bizneset, të cilat pritet të zgjerojnë më tej konsumin dhe investimet, duke ndikuar në ecurin pozitive të ekonomisë shqiptare. Pra, ne mendojmë që ekonomia shqiptare do të vijojë të rritet gjatë këtij viti, e mbështetur nga rritja e konsumit familjar, e mbështetur nga rritja e investimeve të sektorit privat, dhe këtu dëshiroj të veçoj faktin që pavarësisht se ne kemi rritur normën bazë të interesit, e cila është përcjell tashmë në tregjet financiare, përsëri rritja e kredisë vazhdon të mbetet në territor pozitiv. Paralelisht me konsumin dhe investimet e sektorit privat, ne mendojmë që edhe eksportet totale të vendit do të vinë në rritje gjatë vitit 2023, të udhëhequra në një masë të madhe nga rritja e të ardhurave të turizmit. Eksperti i ekonomisë Sherefeddin Sheu tha në studion e MCN Live se qytetarët kanë rritur depozitat e tyre në valutë huaj dhe për këtë nevojitet një politike përbashkët mes qeverisë dhe bankës. Shifrat zyrtare tregojnë një rritje ndjeshëm më të madhe të depozitave dhe të kredive në euro në sistemin bankar, leku i fort dhe i pabesueshëm. Pra kjo është kontradiktore, që do thotë nuk ka bazë të shëndosh ekonomik. Banka dhe qeveria, po, duhet i lajnë duart në qoftë se ky fenomen është rrjedhoi e qëndrueshmërisë dhe perspektivës së sigurt ekonomike të vendit. Dhe i thuhet biznesit të rrit aftësitë tua parashikuese për shtatin ekonomisë, ndërsa kur vin për shkak të informalitetit, kur vin për shkak të blerjes së votave, kur hidhen para, pra kur hapet thesi elektoral, ky nuk është kusuri i biznesit. Këto pasojë nuk duhet i vuajë biznesi. Rënja e euros ka shënuar një minimum të ri historiku sipas kursit zyrtar nga Banka e Shqipërisë, këmbehet me 110.6 lek, që nga fillimi i vitit kursi i këmbimit e euros ka rënë me 3%, ndërsa krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, zhvlerësimi i euros ka arritur në 8.1%. Për të folur më gjerësisht mbi këtë temë, kam të ftuar në studio kolegun Klodian Tomori. Klodit, përshëndes. Përshëndetje. Është me mua gjithashtu edhe zoti Gjergj Buxhuku nga Konfindustria. Përshëndetje dhe faleminderit. Gjithashtu. Jemi në një lidhje me Skype edhe zonjën Teuta Nunaj Kortoçi, ekspertë e ekonomisë. Përshëndetje zonja Kortoçi. Përshëndetje. Klodi, po e nis me ju. Çfarë ju bën përshtypje nga ky vendim që dëgjuam edhe në kronikë dhe përsa foli edhe zoti Themeli? Norma baze interesit nuk do të ulet pasi ekonomia ka shënuar rritje për shkak të forcimit të lekut. Shko, kjo nuk është kohë që mund të pritej një lehtësim i politikës monetare për shkak se inflacioni vijon të mbetet në nivele të larta dhe vijon të mbetet problem në të gjitha tregjet, jo vetëm në Shqipëri, por kudo në Bashkimin Evropian, kështu që askush nuk priste që të kishte një lehtësim politikës monetare apo ulje të normës bazë të interesit. Pikpyetja është, a do të vazhdoj me politika monetare kursin shtrëngues? Dhe ajo që ka ndodhur gjatë, po themi, vitit fundit në Shqipëri, unë do të ndaja në dy faza. Faza e parë ka qenë
rritja e çmimeve apo inflacionit për shkak dhe në masën dërmuese për të mos thënë në masën 100% si efekti inflacionit të importuar, pra si efekti rritjes së çmimit të mallrave që Shqipëria blen nga jashtë, dhe i cili u përcoll në tregun e brendshëm, ndërkohë që tani duket se kemi një reduktim të inflacionit të importuar, kemi zbutje të çmimeve në tregun ndërkombëtare, por presionet inflacioniste janë zhvendosur në ekonominë e brendshme. Dhe po të shikoni dhe deklaratat e Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, tashmë sinjalizohet si rrezik për ekonominë inflacioni i brendshëm. Pra inflacion që mund të vijë për shkak të rritjes së shpejtë të pagave në ekonomi, që tashmë është një trend i qartë. Vitin e kaluar paga në sektorin privat, paga mesatare është rritur me 14.2% në terma vjetor. Pritshmëritë janë që rritja e pagave të vazhdojë edhe këtë vit, qoftë edhe jo vetëm në sektorin privat, por edhe në sektorin publik, si që ka lajmëruar qeveria planet e saj për rritje pagash në të gjithë spektrin e punojësve publik. Dhe këto presione, pra kjo rritje pagash shton presionet inflacioniste, dhe ajo që thot Banka e Shqipërisë është që ne do t'i monitorojmë, qoftë kjo rritje pagës, rritje pagave na fillon të na krijojë inflacion, do ndërrym që normën të arrisim më tej. Pra, nëse do të ketë një lëvizje të normës bazë të interesit në muajt në vijim, gjasat më të mëdha janë që normat shkoj lartë dhe jo të ullet. Se ekonomia po përballet me presionet brendshme inflacioniste, pra pse kemi këtë rritje të pagave, shkaku kryesor tashmë është i qartë për gjithë, ka të bëjë me zhvillimet demografike, ka të bëjë me emigrimin masiv i cili ka shtrënguar kushtet e tregut punës dhe e ka bërë shumë të vështirë për bizneset, dhe këtu Gjergji mund na sqarojë mirë, që të gjejnë krah pune dhe tashmë janë të detyruar që të rrisin pagat për punojësit me qëllim që të plotësojnë ato nevoja që kanë për krah pune. Dhe nëse shef se si kanë lëvizur pagat, vëre që ka rritje në gjithë spektrin, por veçanërisht në atë që quhet si segmenti i ullët apo segmenti i fundit i forcës punëtore, pra punojësit më të pak kualifikuar. Gjergj, sa na rrezikon ky inflacion i brendshëm për cilin po flet Klodi? Inflacioni i brendshëm është i pranishëm, natyrisht. Është edhe i pranishëm faktikisht, i prekshëm, po është edhe potencialisht, me këto premtimet që kanë dhënë në vazhdimësi dhe që do të ekzekutojnë për rritje pagash. Çdo rritje pagash natyrisht është potencial për rritje inflacioni. Kjo nuk diskutohet. Do thonë, një kemi inflacion ende të lartë brenda vendit. Kjo vjen edhe për arsye sepse nëse do ta shikojmë me kujdes, rënia e çmimeve në tregjet ndërkombëtare, me të cilët janë partnerët tonë tregtar, nuk përkthehet 100% në realitetin shqiptar. Është përkthyer në disa produkte të rëndësishme bazë, siç është karburanti për shembull, që kemi rënje të çmimeve, por në produkte të tjera, në shërbime të tjera nuk është se kemi ndonjë rënje të prekshme. Kjo vjen si pasojë faktit që në Shqipëri ne vendjem e kemi parasysh që ka struktura të cilat nuk luajnë në kushtet e tregut lirë. Pra, kemi edhe faktin atë të parën që jo rënia e inflacionit në tregjet europiane është 100% në Shqipëri, pra inflacioni i importuar, ndërkohë nga brenda kemi rrezikun, kemi për rritje të inflacionit brendshëm për arsye qoftë edhe të faktit të rritjes së premtuar të pagave për sektorin publik, qoftë edhe rritjen e pagës minimale e kështu me radhë, pra se të gjitha ndikojnë me njëra tjetrën. Kjo është arsyeja se pse Banka e Shqipërisë nuk e lehtësoi politikën e saj monetare. Është edhe një gjë tjetër që në bazë të dhënave të fundit, edhe ekonomia europiane nuk paraqitet shumë mirë. Biles në një prononcim të ditëve të fundit të ta qenë guvernatore së Bankës Qendrore Europiane, u tha që ata po parashikojnë edhe për një shtrëngim politikës tyre monetare.
Dhe kjo është për tu matur parasysh. Ndërkohë, ajo që për bëri përshtypje mua, tek deklarata e përfaqësuesit të Bankës së Shqipërisë, që nuk arrita kuptoj në fakt, tamam, ishte fakti që ata presin që të kemi rritje të eksporteve. Në fakt, mua më duket, nuk e di se ku e mbështesin. Turizm. Më thënë, që ose të kemi parasysh vetëm turizmi, po turizmi është paka shumë fenomen i përvitshëm në Shqipëri. Ndërsa përsa i përket mallrave dhe shërbimeve të tjera, unë e quaj të vështirë të presim rritjet e eksportesh për arsye të faktit të lekut, të forcimit të skajshëm të lekut ndaj euros. Tek ajo që the pak më herë për të ndalur para se të kalojmë me zonjën Nunaj, për karburantet, dje dolën çmimet e reja. A janë pasojë e le të themi faktit që ka lëvizje në bursën ndërkombëtare apo çështje e fiksimit të çmimeve? Jo, unë mendoj që për karburantet në fakt karburantet kanë qenë prekohësh në Shqipëri kanë qenë politikë qeveritare. Jan politikë. Po, padyshim. E para njëherë, që mos ta përsërisim, nuk kemi treg të lirë, sidomos tregtinë me shumicë që është baza, domethënë për krijimin e çmimeve. Dhe e dyta, kemi parasysh që duke qenë efektin e madh që kanë çmimet e karburanteve tek qytetarët, tani në prag të zgjedhjeve, duke qenë se varësia nga politika qeveritare është e madhe, mekanizmi i bordit është në duart e qeverisë ende, ata nuk do t'i lëvizin, domethënë ishin të interesuar që të mbashin çmimet e karburanteve të ulta. Por ka rënë, faktikisht çmimet e karburanteve kanë rënë dhe është ndier edhe në tregun shqiptar. Pra kanë rënë në tregjet botërore, është ndier edhe këtu. Kuptoj. Zonja Nunaj, shifrat e fundit të Institutit të Statistikave flasin për një inflacion në kuotat e 4.6% për muajin prill, ndikuar kryesisht prej çmimeve në rënje të naftës, por gjithashtu edhe të energjisë. Ndërkohë, qytetarët në përtregje nuk e ndjejnë këtë rënje të çmimeve tek produktet bazë. Si e shek këtë argument? A qëndron si argument? Përgjim për gjithës të uaj. Kur neve flasim për inflacionin që e përcjell Instat, është një inflacion në tërsi për të gjitha produkte dhe të gjitha shërbime që ofrohen në Republikën e Shqipërisë. Ndërkohë, kur flasim për inflacionin për produkte të veçanta, ai është i ndryshëm. Pra vlera inflacionit që ju shprehët është një vlerë mesatare i tërsisë rritjes së çmimeve të produkteve dhe të gjitha shërbimeve që ofrohen. Dhe kjo është diferenca mes inflacionit në tërsi dhe inflacionit të produkteve bazë ose produkteve ushqimore. Nëse ne do të referohemi historikut të inflacionit, inflacioni i produkteve ushqimore në Shqipëri ka qenë shumë herë më i lartë se sa inflacioni bazë ose inflacioni mesatar, për të bërë një krahasueshmëri ose për të ndarë të dy konceptet nga njëri tjetri. Dhe në tilla raste, nëse ne i referohemi qoftë krizës Rusi-Ukrainë, qoftë krizës së pandemisë, këto kanë ndikuar drejt për drejtë te çmimi i produkteve ushqimore dhe më tej tek vetë çmimet në tërsi të produkteve dhe shërbimeve që janë tregtuar dhe janë shërbyer në Shqipëri. Dhe kjo shpjegon pse këto norma inflacioni janë të ndryshme. Pra, norma bazë e UVC-kët është një normë mesatare. Ndërkohë që produktet ushqimore vijojnë ende jo vetëm në tregun shqiptar, por edhe në tregun ndërkombëtar, të reflektojnë një çmim të lartë dhe njëkohësisht të reflektojnë një inflacion të lartë. Dhe kjo mund të duket pak paradoks duke marrë në konsiderat që neve aktualisht jo vetëm në Shqipëri, po edhe në tregun ndërkombëtar kemi një ulje të çmimeve, po fillon një stabilizim të normave të inflacionit, por këto produkte kanë pasur një input që ishte lënda e parë, produktet pra shpenzimet për lëndën e parë, shpenzimet për burime njerëzore dhe më tej kostot e tjera, të cilat kanë vijuar të ishin të larta nga pasoja e krizeve të mëparshme. Dhe ndaj në këtë rast këto produkte vijojnë të kenë ende koston e lartë dhe për pasojë kanë edhe çmimin e tregut të lartë. Ndaj gjithkohë në këtë rast që duke referuar edhe vetë e turistë të tregjet ndërkombëtare për kryesisht për produktet ushqimore, edhe për gjatë semestrit të dytë të tretë do vijoj të jetë i lartë, pra inflacionin në produkte ushqimore do vijë të jetë gjithmonë edhe më i lartë në krahasim me inflacionin në bazë. Po, sa i përket rastit, pse qeveria nuk preferon për uljen e TVSH-s së sportës, për shembull, të zgjidhte punë? Pas absolutisht po, sepse TVSH-ja është një vlerë, pra tatimi i vlerës së shtuar është një vlerë e cila i mbivendoses kostos
të realizimit të një produkte dhe një shërbimi, kundrejt dhe i plotëson çmimin final. Pra nëse ne do të themi sot sa kushton 1 kg domate, atëherë do themi kosto e paralizimin e 1 kg domate plus të vëshon 20%. Dhe kjo është një çmim plus, do themi, ose një vlerë plus e cila i shtohet çmimit final ose çmimit e cilën i shitet konsumatorit. Nëse kjo të vëshot do t'ulej, automatikisht këtë dhe silte edhe një zbritje të çmimit real ose çmimit final. Nëse ne do t'i përgjigjim pyetjes tuaj që pse juve ose pse qeveria nuk ndërmerr pikërisht një ulje të TVSH-s të produkte ushqimore siç ka ndërmarrë shumë qeveri bazë. U shikoj që qeveria në këtë rast nuk i ka prekur financat publike të hyrat bazë, siç është TVSH-ja në këtë rast, është një hyrë e sigurt. Pasi dihet se sa kilogram shitet, dihet se sa kilogram blihet dhe qeveria në këtë rast, duke qenë se ka nevojë pikërisht për këto financa dhe burimet janë të kufizuara, e ka gjykuar, më të arsyeshme në politikën e saj publike, që të ndërhyjë jo në tatime të tjera, pra në zvoglime ose në efekte të tjera tatimore, siç mund të ishte rritja e pagave ose format të tjera ose vendose një bonusi pra për të mbështetur, por nuk ka ndërhyrë në këtë skem. Pasi është e vështirë që nëse ne do ulim një TVSH, do jetë e vështirë të rigrihet sërish TVSH-ja. Dhe në gjykoj në këtë rast, si qeveria këto tatime që janë baza e bugjetit publik të këtë hyrat publike, i ka lënë të pandryshuara. Qartë. Klodi, për të ndalur të kajoj që folim pak më herët, në raportin e politikës monetare, thuhet se interesi mesatar i kredis në lek për individ rezultoi 7.6% nga 8% që ishte në 3 mujorin e më parshëm. Rënja e normave të interesit ka qenë e pranishme si në kredin konsumatore, ashtu edhe në kredin hipotekare. Çfarë na tregon kjo? Na tregon se fillimisht pati një mbireagim të bankave për të përcjell me shpejtësi shtrëngimin e politikës monetare apo rritjet e normës bazë të interesit nga Banka e Shqipërisë, dhe me sa duket në tremujorin e par të vitit, duket se ka patur një riekulibrim të normave për t'i sjell ato në spredet mesatare historike. Pra, ka një spred që matë se sa mbi normën bazë të Bankës Shqipërisë është interesi i kredive të ndryshme, kredive për konsumatorët, kredive për bizneset e kështu me radhë. Nëse në situata, po themi, që kanë zhvillime intensive, apo deri diku edhe paniku, si që ishte ajo e para pak muajve për shkak të inflacionit që po rritej dhe bankës që po shtrëngonte politikën monetare, duke rritur normën bazë, edhe bankat nxituan të rrisnin më shumë interesat e kredive, mirësa duket ka një qetësim tani edhe në pritshmërit për ecurin e politikës monetare, por edhe në një riekulibrim apo rikalibrim të normave të interesit për të sjell spredet e tyre në mesatarën historike. Por nëse i merë në terma vjetor, pra nëse ti i krason interesat e kredive krasuar me një vit më parë, sigurisht që ato janë më të larta dhe janë rritur në të gjitha segmentet dhe në të gjitha monedat, qoftë për kredit në euro, qoftë për kredit në lek, për shkak se nuk ajo periudha, po themi që vazhdoi për disa vjet apo më shumë se një dekadë me norma të ulta interesi dhe shpesh edhe me norma negative interesi, tashmë ka marrë fund. Nuk ka mundësi rikthimi në atë? Jo, nuk ka mundësi, sepse faktikisht asajo nuk ishte normale. Nuk ishte normale, por ishte një politikë që u ndërmor nga bankat qendrore kudo në botë për të ndihmuar ekonomitë, për të stimuluar ekonomitë, për shkak se ekonomia botërore u godit, po themi, në një periudhë të shkurtër nga disa krizat një pas njëshme, filloj në vitin 2008 me krizën e famshme financiare, më pas patëm pandemin e kështu me radhë. Pra, ishi një kombinim faktorës të cilët i mbajtën normat e interesit të ulta për një kod gjatë, dhe është një periud që bota nuk e kështë e parë ndë njerë me norma kaq të ulta. Tani, normat e interesit kanë shkuar
po themi nivelin e tyre normal apo të, në mesatarët historike. E kuptoj. Gjergj, sa i përket biznesit, a gjykon se është më pak i favorizuar se qytetarët në kreditën dhe pse është më, nëse është e vërtet? Shiko, përpara se të përgjigjem kësaj pyetje, dëshiroja që të bëja një sqarim lidhur me pyetjen që bët përpara se pse nuk ulet TVSH-ja e produkteve të sportës. Oh. Tani, unë mendoj që kemi dy arsye, si pas mendimit tim. E para, është fakti që qeveria është interesuar të ketë sa më shumë të ardhura. Ku të vëshëja është një mekanizm i fort, duar të qeverisë, oh. për realizimin e të ardhurave oh. saj bugjetore. Arsye dytë, është që edhe sikur qeveria t'i kishte ulur normat të vëshës, transmetimi të këqymet fundore do t'i ishte i pandjeshëm. Për arsye të faktit që ky mekanizëm funksionon, pra nëse ulen taksat, kjo do të pasqyrohet tek çmimet, ky mekanizëm funksionon vetëm në kushtet e një ekonomie perfekte me konkurrencë të lartë ndërmjet subjekteve. Për shembull e ka bërë dhe ekonomistë nga Maqedonia thonë që ka pasur një lloj funksionimi. Ka pasur, po humbja që ti merr nga mungesa e të ardhurave është shumë më e madhe se përfitimi që merr nga përçimi i uljes së kostave për qytetarin treg. Sepse një piesë e mbajnë shkurt. Ideja është kjo që në tregje që nuk ka konkurencë dhe janë në kushte monopolesh apo oligopolesh, kur ti ul taksat, një piesë të asaj parave që ti kthen mbrapsht me taksat e mbajnë si fitim spekulativ bizneset. Kjo është ideja. Kjo është, dhe më thënë, Shqipëria vuan, sidomos në këtë që... Ajo edhe në tregje, më falë gjithë, edhe në tregje perfekte nuk kthehet në masën 100%. Jo më të ne pastaj që kemi një deformim total në një ekonomie me standardet konkurencës lartë. Kështu që këto janë arsyet se përse këto politika, e gjithmonë politika të dështuara dhe populiste dhe sikur të bëhen. E qartë, zotë Buxhuku, për dalë tek pyetja që kishim më herët, pra biznesi është më pak i favorizuar se qytetarët në kreditëdhënie? Çiko, nuk mund ta them këtë gjë, nuk mund ta them këtë gjë që është më pak i favorizuar, por biznesi mban risje të larta në shpinë. Një dhe e dyta, duhet të kemi parasysh që flukset e furnizimit të ekonomisë shqiptare në një masë të madhe kalojnë edhe nëpërmjet qytetarëve, kalojnë edhe nëpërmjet biznesit. Një pjesë e madhe këtyre flukseve janë flukse ndjeshëm informale. Dhe ne nuk jemi në gjendje që të parashikojmë nëse këto flukse kalojnë më shumë nga ana biznesit dhe biznesi është më pak interesuar që të drejtohet bankave. Plus pastaj, në këtë momente të oscilacioneve të mëdha të ekonomisë, edhe bankat e kanë, si të thuash, pak të vështirë që të kreditojnë disa kategori të caktuara biznesit, sepse gjithmonë është frika e humbjes dhe rënja e një biznesi, i cili është kredimarës të një bankë, pasojat që shkakton të banka janë shumë herë më të mdhaja se sa mos kthimi i kredive nga individet. Pra, edhe bankat vetë janë goxha më shumë të kujdesshme dhe edhe të kontroluar kur vjen fjala tek bizneset, sepse edhe vetë bizneset, një pjesë e madhe e këtyre bizneseve, duhet kemi parasysh që ka problematika me bilancet e tyre. Dhe ne tani po e ndjejmë. Si po e ndjejmë? Po ndjehet sepse gjithmonë më shumë po forcohen rregullat, nuk ka më shumë kaq para në qarkullim sa çka pasur përpara. E këto politika kreditore të bankave që kanë qenë relativisht më të lehta përpara, dhe atëherë ka pasur probleme në marrjen e kredive nga bizneset. Një pjesë e madhe e kredive kanë qenë edhe kredi me risk lart, të cilat e kanë dhënë atë frutin e tyre, dhe ato po e shtrëngojnë disi. Ktu del problemi pasaj informalitetit. Brenda për brenda biznesit. Pra shkojmë, dalim tek informaliteti. Po është një faktor i rëndësishëm në fakt ky. Plus ka ana tjetër, duhet kuptojmë edhe një diçka që edhe vetë bankat tek ne nuk është se janë perfekte. Edhe vetë bankat kanë marrë risje të mëdha gjatë gjithë këtyre kohëve, por kanë luajtur në kushtet e fitimit pothuajse të sigurt. Flas në shumicën ndërmuese të bankave. Në momentin që shtrëngohen shumë element, pra këtyre flukseve të pakontrolluara nga jashtë, rritja e riskut të kontrolleve, rritja e riskut të shumë bizneseve që mund të duken sikur janë biznese të mira, por duke qenë se janë të varur në një masë të madhe nga burimet informale, nëse nuk dihet se si mund të përfundojnë. Të gjitha këto kanë bërë që vetë bankat jenë të kujdesshme.
më të kujdesme dhe më thënë. Pavarësisht se rrisjet në tërësi për ekonominë, unë mendoj që janë pothuajse të barabarta për bizneset, pothuajse të barabarta për individet. E kuptoj. Zonja Nunaj, e njëta pyetje edhe për ju, a mendoni se ka një lloj diskriminimi ndaj biznesit në favor me qytetarët? Unë nuk do të quaj diskriminim, por do të quaj në këtë rast një rritje vëmendje shumë herë më e madhe për sa i përket kredive që u jepen bizneset. Përgjithsisht kredit që marrin individët, qytetarët, janë kredi mbi blerjen, për blerjen e një apartamenti ose për blerjen e një ndërtese dhe gjithmonë janë të mbrojtura kundrejt një kolaterali. Flasim për kredit të cilat janë në një vlerë konsiderueshme dhe jo për kredit konsumatore. Dhe në tilla raste, banka është mbrojtur se në momentin që kreditonësi nuk ka mundësi të shlyejë bankën, ajo ka një pronë të cilën mund ta nxjerrë në kande me radhë dhe pse kanë kostot e tyre, por në fund fundit ajo çka banka merr, ajo e merr që në fillim, pra në muajt e parë, në vitet e para, ajo e merr përmes normës së interesit dhe njëkohësisht merr edhe fitimin e saj. Dhe neve po t'i bëjmë re, kur jep banka një kredi, ajo shoqëron me normat interesit dhe ne shikojmë që në vitet e fundit, norma pagesa e kësit të kredisë është më e vogël se sa në fillimet e viteve. Kjo tregon në këtë rast që banka e ka marrë fitimin e saj që në vitet e para ose që në muajt e parë. Dhe kjo e bën që kredin që merr një qytetar jetë më pak riskioze në krahasim me një biznes. Pasi, nëse ne do flasim për ardhmërinë, qytetari është më i sigur dhe më i mbrojtur në krahasim me një biznes, sepse nëse një qytetar humbet një punë, ai mund të ndrojë, mund të gjejë një punë tjetër dhe sërish të ardhë dhe të janë vetën qëndrueshme dhe të mundshëm për të likuiduar një kësht kredie. Ndërsa në rastin e kundërt, ku kemi të bëjmë me një biznes, nëse biznesi falimenton ose ai humbet, është shumë e vështirë që ai të rifillojë nga e para dhe të marrë përsipër shlyerjen e kredive dhe gjithçka tjetër. Dhe ndaj në këtë rast, vëmendja e bankës kundrejt kredive të bizneseve është gjithmonë edhe më e madhe në krahasim me bizneset e individëve. Pikërisht për faktin se kreditet e bizneseve kanë riskun më të lartë në krahasim me ato të qytetarëve ose të individëve të ndryshëm. Në vijim të bisedave, sigurisht ne si Ministri Financash dhe Ekonomie e kemi analizuar shqetësimin e zhvlerësimit të monedës euro, duke qenë se të gjithë eksportuesit tregtojnë në euro. Ne kemi vendosur bashkarisht që Ministria Financave dhe Ekonomisë me qëllim dhënien një zgjidhje afatshkurtër për arritjen e likuiditeteve, për rritjen e likuiditeteve të kompanive eksportuese, të ngurtësoj parapagimin e kësteve të tatim fitimit për të gjithë kompanit eksportuese që eksportojnë më shumë se 70% të qarkullimit dhe të prodhimit të tyre. Nga ana tjetër, ne do të marrim masa me qëllim që rimbursimi i TVSH-s që merret nga eksportuesit pranë administratës tatimore, i cili në bazë të vendimeve dhe udhëzimeve të Ministrit të Financave dhe Ekonomisë duhet që të jepet me një afat 30 ditor, pra brenda një afati 30 ditor nga data e paraqitjes së kërkesës për rimbursim, do të jepet me një afat shumë të shkurtër brenda 3 ditëve nga paraqitja kërkesës. Rikthehemi në studio. Klodi, si e shpjegon rënien e euros në këto nivele dhe si po ndikon performancën e ekonomisë? Shiko, argumenti zyrtar, apo argumenti formal është përmirësimi i pozicionit jashtëm të ekonomisë, veçanërisht përmirësimi i eksportit të shërbimeve, ose e them më thjesht ecuria e mirë e sektorit turizmit. Megjithatë, ka një dyshim apo një pikpyetje mbi gjithë këtë narrativ. Vitin e kaluar në tregun e këmbimit valutor ndodhi diçka që është deri diku e jashtëzakonshme për shkak të importeve të mëdha të energjisë që Shqipëria u detyrua përmes korporatës elektroenergjetike të kryente gjatë vitit kaluar për të siguruar furnizimin e popullatës me energji dhe për shkak të çmimeve katastrofike të energjisë. Kesh ka importuar 503 milion euro energji. Pra, korporata yrin treg, bleu pjesën më të madhe
të këtyre eurove nga tregu valutor dhe ne nuk pam asnjë forcim të euros ndaj lekut. Pra, nëse ti godet kursin valutor me intensitet kaq të lartë, sepse 500 milion euro, 503 milion euro janë gati 4% e GDP-s, 3.3% e GDP-s dhe nuk ndodh asgjë në zhvlerësimin e lekut apo forcimin e euros. Atëherë dyshimet janë që këtu ka diçka përtej kanaleve formale, përtej atyre që njihen si faktor formal apo fundamental të ekonomisë. Cilët gjykon se janë? Po, ajo që e pranojnë gjithë është që ka fluks dhe ofertë të lartë eurosh. Tani, a shpjegohet kjo ofertë e lartë thjesht me përmirësimin e turizmit apo hyrjeve nga turizmi, apo ka dhe faktor të tjerë që e kanë shkaktuar këtë ofertë të lartë, këtu ndajem pastaj opinionet. Dhe unë e theksoj në gjykimin tim narrativa zyrtare që është përmirësuar sektori turizmit, është përmirësuar pozicioni jashtëm i ekonomisë, ka shumë cene, po themi, ose më sakt nuk e shpjegon plotësisht gjithë të ecurin në kursin e këmbimit dhe një nga argumentet më të forta është ajo që unë thash, vjet u godit kursi këmbimit me intensitet nga korporata elektroenergjetike shqiptare që bleu nga tregu sasi të mëdha eurosh për të financuar importin e energjisë dhe nuk, jo vetëm që nuk pati forcim të euros ndaj lekut, por përkundrazi vazhdoja i trend që ka tashmë 5 apo 6 vitesh që euro vazhdon dobësohet ndaj lekut ose leku forcohet ndaj euros. Zoti Buxhuku, a është shenjë ndonjë lloj qëllimshmërie te ky lloj zhvlerësimi i euros për të ulur peshën e borxhit? Shiko, unë nuk mendoj që mund tjetë e qëllimshme. Unë mendoj tjetërn, që e tha në fakt edhe Klodi. Këtu problematika është që është ajo që ka ndodhur me euron, praktikisht do thoja është katrimtare. Në kuptimin e... Katrimtare? Më thënë, e euro është katruar praktikisht gjatë këti viti. Ka humbur jetë zakoni shumë vlerë kundrejt lekut. Kjetë parasysh që konkuron moneda e të quajmë ekonomisë nëmër një në botë, me ekonominë e Shqipërisë. Dhe në këtë dy luftim të madhë, i bie që ekonomia shqiptare ka në poshtur ekonominë e BE-s. Është një paradoks shumë i madhë. Përsa e përket turizmit, të dojnë shumë dakord, këtu luhet me numra dhe nuk luhet me flukse parash realisht, sa lë ky, sa kryon ekstra ky turizm. Kjetë parasysh që dhe një pjesë shumë e madhe e kostove që turizmi ofron, që hargjojnë realisht ata, janë importe. Plus shqiptarët dalin jashtë, djerin, një numëri madhë pastaj janë të stërlogaritur nga 2-3 herë. Pra më te për kjo është si për të hedhur kryuar atë tisin e mbulesës për të përligjur thelbin e asajt që cila është arsyeja që leku i ekonomisë shqiptare kam poshtur në mënyrë kaq dramatike euron e Bashkimit Europian, pra fuqisë ekonomike nëmër një botë. Dhe unë mendoj që këtu janë flukset informale. Versionin zyrtar nuk kemi në një flukset informale. Versionin zyrtar si e shpjegon, si e kemi mundur në euro? Di në një shpjegim zyrtar, shpjegimin zyrtar janë paka shumë këto gjëra, është forcuar pozicioni i ekonomisë shqiptare në raport me BE-n klasë për jashtë, janë ullur importet, janë rritur eksportet, por këto i logarisin gjithmonë lek, që ose do të bëjë logaritja në të kundërt, ajo është shumë problematike pastaj, dhe vare se si e shikon, thuhet është rritur numri turizmit, kjo është prapë e vështirë që të gëlltitet dhe në atë masë, pra, do kryohet një narrativ, do më thënë,
politika dhe qeveria është detyruar të krijojë një narrativ jo për përbrenda, është fjala për jashtë. Pse jo dhe për brenda? Edhe për brenda dakord, por për brenda nuk është se shohin në një rezistencë madhe ose në një problematikë madhe. Nuk e gjeni keqja. Aty. Quam përveç bisedave që bëjmë ne këtu. Por më tepër është për partnerët, sepse e gjithë kjo lojë në fakt. Kjo triumf i lekut në mënyrë të pazakont ndaj euros, ka të bëjë në mënyrë automatike, mënyrë të drejtë për drejtë me politikat që partnerët tanë po ndjekin e Shqipërisë, që e te kalojnë ekonominë. Nuk kanë lidhje me ekonominë, vetëm. Ekonomia është faqja e atyre politikave që ata po ndodhin. Flasim këtu për kontrollin e madh që ata gjithmonë kanë thënë që shikoj se Shqipëria po kthehet në një vend të pastrimit parave. Mbajtja e Shqipërisë në listën gri të Manivalit. Të gjithë këto problematika të mëdha të përsëritura nga politikanë shumë të rëndësishëm të BE-s edhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës për punën e lidhjeve të krimit të organizuar me politikën. Pra, të gjitha, biles nuk e di këto ditë pas edhe që ishin kthyer problemi i madh në Rumani. Në Rumani, pas ka mbajtur shqiptarët edhe që kanë marrë me problemin e fshehjes së TVSH-s. Në Rumani. Do më thënë, edhe kishin ardhur investigator nga Rumania për të parë se ku ndodhen pronarët e kompanive shqiptare në Rumani që pas kanë bërë këtë evazion fiskal në përmjet të fshehjes së TVSH-s. Pra atë që bëjmë këtu, kemi filluar të bëjmë dhe atje. Po eksportojmë. Avantajet konkuruese. Do më thënë, që se këto quen avantajet konkuruese, jam okej, do më thënë mundet. Por, ajo që është fakti pa diskutueshëm që nuk mund të mbulohet, se ne mund të duam të mbulojmë me veresti me çarçaf, po është e pamundur. Fakti është që ne kemi problematika të mëdha me informalitetin. Edhe euro është qartësisht e mposhtur në Shqipëri nga jo nga forca ekonomisë shqiptare. Jemi të drejtë për drejtë të hapur, do ishte shumë mirë, do të ishim krenarë të ndodhte ashtu, por është e mposhtur nga këto lëvizje të cilat nuk shpjegohen dot me teori ligjore, me regula formale. E qartë. Zoja Nunaj, qytetarët së fundmi kanë shtuar depozitat. A është ky treguesi qarkullimit të lartë të valutës që kanë ndikuar në rënjen e euros? Si është? Tek euroja, në dim dhe të arsyetimi që thanë dy kolegët në studio, pra në qëse ne do themi faktor të jashtën, faktor të brëndshëm, edhe forcimi i dollarit kundrejt euros ka ndikuar pavarësisht se në 1% ose në një pjesë shumë të vogël të kushtimit në forcimin e lekut ose në uljen e nivelit të euros kundrejt të lekut. Tek kursi shqiptar, unë sërish do të mbështesja pjesën e informalitetit lartë, duke marrë në konsiderat që rreth 20% e produktit të brendshëm bruto është një para informale, pra rreth 3-4 miliardë euro qarkullon jashtë sistemit bankar. Për te avantajëve që thotë Banka e Shqipërisë është institucioni i cili monitoron politikën monetare në të rast në vënd, që janë rritja eksporteve, rritja remitancave, që janë ato arsyet formale ose arsyet zyrtare, arsyeja kryesore unë gjithë që është pikërish informaliteti, duke marrë konsiderat një kosisht dhe një arsyet të treq e përdorimin gjithmonë edhe më tepër të euros në tregun shqiptarë. Transakcionet më të mëdha ose blerjet shitjet më të mëdha në tregun shqiptar në këtë rast bëhen pikërisht në monedhën euro. Sot ne vetë çmimet e apartamenteve i kemi të gjitha në euro. Sot shumë blerje qoftë shumë shërbime qoftë edhe në hotel ose kudo që ne shkojmë, neve e përdorim gjerësisht euro. Dhe kjo në këtë rast mundson që paraja jashtë sistemit bankar të jetë gjithmonë më e pa kontrolluar, sepse neve edhe vetë si natyrë si shqiptar përdorim shumë para në kesh. Nëse ne do flasim se si kjo ka ndikuar më pas tek rritja e depozitave, kjo bëhet gjithmonë edhe më tepër për faktin sepse shumë qytetarë në këtë rast po i formalizojnë ose po i legalizojnë paratë. Edhe gjitha këto njoftime në këtë rast që kanë dalë shumë paratë të mbajtura në shtëpi, pasiguria ose ngjarjet e ndryshme kanë edhe këto efektin e tyre. Dhe janë më të sigurta nëse ato do jenë të depozituar në një bankë. Duke marrë konsiderat edhe faktin që kemi një rritje të normës së interesit, i cila funksionon, rritja e normës së interesit i shtrenjton kredin, po kjo rritje e normës së interesit i bën depozitat edhe më të favorshme, sepse të ardhurat që marrin qytetarët nga interesi është dhe më i lartë.
Gjithashtu, në këtë rast, si faktor të fundit, do vendosja dhe politikat që ndërmarin bankat e nivelit të dytë, kundrejt depozitave. Ato në këtë rast, po të kërkojmë të, ose po të shikojmë të gjitha politika që kanë ofruar bankat në nivelit të dytë, janë politika favorizuese, me norma interesi shumë favorizuese për përthithje në vetëm të depozitave qytetarve, por në kosisht edhe për marjen borsh, pra blerjen e obligacioneve, në treg dhe një kosisht ose të bonove të cilat u shitin qytetarve dhe për tyre depozitohen në banka transakcionet për mes këtyre blerjeve. Të gjitha këto në këtë rast mjete që përdorin bankat e një nivelit të dytë, e nëzistin edhe më tepër qytetarin, i cili tash më, gjithmonë edhe më tepër po edukohet me termat financiare, me funksionet financiare, me tregjet financiare, në mënyrë që ai të ketë një të ardhur plus edhe përmes këtyre normave të interesi që marrin nga depozitat. Qartë, zonja Nunaj, unë ju falenderoj që ju kisha në këtë hapësirë. Ju faleminderit. Shumë faleminderit dhe juve për ftesën. Do t'i faleminderit që ishi në studio. Faleminderit juve për ftesën. Do t'i bujoku faleminderit që ishi në studio. Kënaqësi. Zonja dhe zotërin, kjo ishte gjithçka. Kishim përgatitur për këtë hapësirë MCN ekonomiku, folim sa i përket inflacionit dhe politikave monetare. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë takohemi në edicionin qendror.